Përshëndetje miq të Rrëfimit, jemi takuar sërish në këtë fundjavë me njëri tjetrin, sërish me një tjetër personazh mjaft interesant. Ne do të ndjekim foton e tij hapse, siç bëjmë gjithnjë në emisionin ton, dhe do të rikthehemi në studio për ta prezantuar se cili është. Ja pra, bëhet fjalë pikërisht për këtë foto ku e ftuara që ne sot kemi në studio ka qenë fare e vogël, është në krahët e nënës saj. Të nderuar miq, kemi kënaqësi së bashku me ne në këtë studio sot tjetë zonja Flora Nikolla, kënaqësi që ju kemi këtu. Një nga gazetaret, redaktoret, kryeredaktoret, shefet e redaksive më të njohura. Faleminderit shumë për titujt, po në thelb është ajo që kemi marrë përsipër misioni i gazetarit, që për mua është e shenjtë dhe dashuri e pavdekshme. Po, patjetër, patjetër. Mua vjen shumë mirë që ju keni ardhur sot këtu pranuat ftesën, të ishit pjesë e rrëfimit ton. Ne do të flasim për rrugën tuaj të gjatë, në fakt në profesionin tuaj, për jetën tuaj, por mbi të gjitha dhe për familjen tuaj, sepse ju jeni vajza e të madhit Nikolla, i cili nuk do të harrohet kur për kontributin që ai ka dhënë. Faleminderit shumë për fjalët, vërtet është dhe është çike vështirë normalisht kur e ke edhe baba, e ke edhe koleg, e ke edhe shok, por ai ka më kulte gjithmonë në ato takimet e mia të babait tim, të rrinim shumë bashkë, edhe ai gjithmonë më thoshte Flori, se kështu më thoshte, dua të më kesh baba, vëlla edhe shok. Po këto rrëfimet, domethënë këto takime ndodhin kur isha pak e vogël atëherë, dhe ai nuk e dinte që unë do vësha dhe kolege, dhe normalisht në brëndësi të vetes ti sekundësh do prind që di vështirësitë e profesionit, ai dëshironte që edhe të bëhesha gazetare, sepse shikonte mishërimin e vetes, por edhe nuk donte. Edhe si të thuash, unë ja mora pak me dhunë atë profesionin e tij, por që sigurisht ai është tjetër dimension, edhe sigurisht unë jam shumë më poshtë se ai, po gjithsesi në të drejtja ndonë. Jeni munduar në fakt që ju të arrini pak a shumë tek babai, megjithëse si thatë është i paarritshëm. Ai ka qenë një idhull për ju. Më thatë para pak që babai ju thriste Flori. Ndoshta gjente tek ju djalin që nuk e pati, apo kishte dëshirë shumë të madhe, më vjen keq për këtë që nuk i plotësua dëshira të kishte një djalë. Por normalisht, mënyra se si më rriti, edhe të shumë të pavarur normalisht, do më thënë, edhe me të diktatin që duhet të ketë fëmija, por edhe me shumë liri. Do më thënë, unë jam një fëmijë që jam rritur me shumë liri, edhe vërtet, kush më nje vërteton atë lirin që kam në shumë dimensione, brënda kuadrateve që përcakton morali, por që jam njëri që mendoj në mënyrë shumë të lirë, dhe sigurisht e kam durat nga rritja që më kam bërë prindit e mi, por njëkohësisht edhe pikërisht e kjo ideja që ai donte të kishte një djalë, edhe më thriste Flori, edhe motrën time normalisht e ka Zana, shumë herë i thoshte Zani, por e kishte shumë të rënduar të pjesën e Florit tek unë. Tani që ka nikur të gjithë, se na ikën shpejt edhe na lanë, nuk e di pse ikën me hinxitim. Shumë pak veta më thrasin Flori, më tret motra ime dhe në një herë edhe mbesa ime vogël që quhet Emma, që jeton është amerikane normalisht, edhe ajo se duke dëgjon ndonjëherë të jo më nxanën që më thot po jo, sepse normalisht ato emrat ngelin, edhe pavarësisht se ti mundohesh ta ndryshosh, por ajo Flori ngel, edhe Zana sigurisht ndonjëherë vazhdon më thrasi Flori, edhe Ema shumë herë kur nuk e ka mendje njeri, më thot Flori, me një theks pak të çuditshëm, po që më tret edhe Elona Agolli, që kemi qenë bashkë në klasë, vajza drejtore Agoldit, mikut babait tim, por ne shqyr, do të thonë, jo vetëm ishim prindrit miq, por ne arritëm që të ishim dhe bashkë mikesha shumë të mira. Edhe ti jemi akoma mikesha shumë të mira. Pavarësisht se mund të kemi shumë kohë që nuk takohemi me Lonën, unë i them dhe asaj Loni, dhe babi thoshte edhe Lonës Loni. Edhe se ishte një formë për këtë lije ndoshta e tij, edhe ajo më thot Flori. Kështu që këto njerëz, 3-4 njerëz, domethënë shumë të pak që më thrasin Flori. Që ndoshta edhe ju rikujtojnë babain tuaj. Betemi pak tek fëminia, sepse unë tek babai do doja të ndaleshim gjatë më pas. Tek fëminia juaj, ju thatë keni qenë një vajzë e lirshme, fal mënyrës që ju kanë rritur prindrit tuaj, edhe nëna ka pasur ndikim patjetër, dhe ajo ka qenë një grua respektuar dhe e nderuar në qytetin e Tiranës, ka një familje shumë e nderuar. Ju do të flisni, do ta prezantoni më mirë, por duhet thënë që ju keni lindur një ditë të nxehtë në fakt. Korriku. Ka qenë ditë të nxehtë korriku, edhe
Isha një fëmijë shumë i shëndetshëm, domethënë kam lindur rreth 5 kg, 4 kg gjysmë. Normalisht e tregoj që vazhdoj të jem e tillë. E kam ruajtur se duket atë, se un kam dhe një ide që besoj mund ta mbështesin dhe njerëzit që njeriu lind. Pavarësisht se mund të bëhet, por ai lind me yll në ballë ose nuk lind me yll në ballë. Me disa tipare që shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Edhe unë isha një fëmijë shumë i shëndetshëm edhe gjithmonë e kisha problem shëndetin edhe mundohesha që kur isha e vogël, 10, 11, 12 vjeç të mbaja, të kontrolloja veten në të ngrënë edhe siç e kish më ka ndetur i madhe kjo pjesa, thoshte që duhet të ushqesh, sepse një fëmija ka nevojë për të ushqyer. Edhe por e dija që do përfundoja shëndosh. Megjithatë, gjithsesi fatin e përsëri e bën njeriu, nuk do të thotë që edhe ndoshta geni është aty brenda ndikon. Të vazhdoj të jem një njeri i shëndosh. Po na kujton kjo foto qytetin e origjinës babait tuaj, ku ju është dashur që të shkoni shumë e vogël atje. Po, unë kam shku 40 ditëshe, sepse është shumë tradicional. Ne kemi qenë një vend, një popull tradicional, besoj se vazhdoj të jemi, më thënë gjyshërit, me ato që kanë trashëguar dhe gjyshërit në moshë të re tani nga prindrit e tyre. Edhe dihet ajo tradita që kur fëmija mbush 40 ditë, duhet të shkoj të mbushit ditët edhe duhet të shkoj tek gjyshja ose tek nëna e kështu. Unë për fat të keq nuk e kisha nënën gjyshen time nga mami, sepse kishe vdekur e re. Edhe mami time kishte lënë 10 vjeç, bashkë me dajën 9 vjeç, ato u ritën të dy bashkë. Ajo familja e nënës sime ka pasur një histori do të thoya tragjike. Do të ndalemi dhe tek ajo. Dhe domethënë nuk kisha një gjyshe në Tiranë, do të thoya. Që duhet shkonte mamaja dhe do të shkonte tek gjyshrit e babait. Mami shkruaj të shkonte, normalisht ne shkuam me Pogradec, edhe kam qenë 40 ditë aty dhe kam që në ato momente se duket ato ai ajri i jashtëzakonshëm, plot oksigjen edhe plot dritës që ka ai qytet që unë adhuroj jashtëmase. Më ka dhënë atë dashurinë e madhe që kam unë për Adesën, nuk e dhe bë Pogradec, normalisht. Babi thoshte vetëm Pogradec edhe unë a shumë më del. Nuk është se e kërkoj ta them Pogradec, por më del. Të del. Pogradec edhe ja kështu një qytet i dashur me njerëz të dashur që të ofron një qetësi shpirtërore. Shumë Nësa duket Lazgushi e shumë të tjerë, aty gjetën frymëzimin. Po, të pikërisht. I cili më pas pastaj Sigurisht. E bëri që ata të jenë ata që janë sot dhe nuk harrohen. Megjithatë, edhe emri juaj ka një histori dhe vënia e emrit tuaj ka një histori. Po, edhe emri ndonjëherë dhe mërzita me emrin, se them si emër që u lidh me trishtimin, po megjithatë emri i bukur është Flora është Lule, edhe normalisht gjyshi nga babi ka ardhur në Poradec në vitet 27-28 nga Belica. Belica është një mal që kur Iraku firi, ngeli në Maqedoni, edhe normalisht ata erdhën, ai filloi duke bërë Aleksandër që e gjyshi, filloi duke bërë tregti me Elbasanin ose me Shqipërinë. Më mirë të thuash, me vajguri, me sheqerin, me kripën, këto gjëra që bënin tregtarët atëherë. Sigurisht në kushte shumë të vështira, sepse nuk fliste për... S'kishte rrugë, s'kishte makina, s'kishte me shumë kuaj gjëra të tjera. Dhe unë sa herë që shkojmë Pogradec e kaloj ato pjesën në Rajc ose në Qukës. Në Qukës ka pasur dyqan gjyshi edhe aty ka pasur tokë. Edhe pastaj sigurisht i ka esur, se të thuash, dhe u vendos në Poradec edhe bleu një cop tokë, kam në bulevardin kryesor aty pranë turizmit të vjetër, edhe një cop tokë në Kala, ku atëherë zakonisht bënin vreshta poradecarët, bënin rushin e... më pas bënin rakin dhe verën, pa diskutim. Por kështu lindi babai im, ishte fëmia i parë, ka lindur në vitin 31, në maj të vitit 1931, ka lindur sigurisht në Pogradec. Pastaj lindi halla ime dhe xhaxhai ishte i vogli, ka qenë mësues letërsie. Dhe ato me bicikleta 12-13 vjeç shkonin në Strug. Aty ishte gjyshi atyre, ishin kushurinë. Do ishte një jetë pak a shumë se shumë afër. Sot për 40 minuta maksimumit i sot jenë Strug. Po të dalësh nga qafa e Thanës, çik më gjatë po dole nga Tushemishti, po prapë është shumë afër. Edhe kështu kishin filluar një farë, ekzistonte ajo jeta, shkonin dhe vinin.
Mbas prishjes me Republikën Jugoslave, sigurisht që ky idilizëm, do të thoja pak a shumë në këmbimet që ndodhin midis të dy palëve, u ndërprer përgjithmonë edhe që në atë moment pati një shkëputje totale, një errësirë totale për kushurinë, për të njerëzit që vdisnin edhe që nuk ishin më, domethënë. Dhe në një nga këto ditë, përpara se i matë me më të martoheshin, ato janë martuar në gusht të vitit 65, domethënë diçka nga maj do këtë qënë, gjyshes time e vdese me motra që quhet Flora. Dhe normalisht ajo nuk e tregon, sepse do të prishe gëzimi i parë, ishte gëzimi i parë i familjes, i djali i saj parë martohej, edhe dasma atyre sigurisht është bërë në Tiranë, pas e kanë shkuar në Pogradec, edhe ajo ka kërcyer në dasëm, nuk i ka thënë asnjëriut, pa treguar asnjëriut. Më vonë, sigurisht, telegramet u morën vesh që kishte vdekur Flora. Edhe kur unë linda në 22 korrik, ta nisëm atë 22 korrik të vitit 66, i mati dërgon një letër në nësim e maternitet dhe i tregon dhe njëherë historinë dhe unë mendoj, që vajzës tonë në kujtim të tezës time, ne t'ja vendose me emrin Flora, sigurisht mami ishte dakord për të vendose, kështu unë pak zova, ose mora emrin e tezës time Flora, tezës babait, që sigurisht nuk e njoftën kur, sepse pastaj vazhdoi ai bllokim i të iskajshëm për të shkuar andej edhe këndej kufirit. Sa afër dhe sa larg ishin me njëri tjetrin. Shumë, edhe më tregoj vajza Hallës para disa kohësh, kur isha në Poradec, më tregoj për gjyshe. Ne ngjitur me shtëpinë kemi pasur postën. Dhe sigurisht ato letërkëmbimet ishin çik të fshehta. Ishte frikshme. Dhe më thoshte që Maja, sa shkruaj thoshin gjyshes, të mbesat e mdhaja, si të thuash, Maja merrte fshesën edhe bënte sikur fshinte oborin, dhe ai postieri që vinte nga struga, i thoshte, i pe, mirishin, edhe kjo ishte marrëdhënia që ato të kuptonin se si ishin njerëzit e gjakut të saj. Më thënë, edhe unë e kam pasur gjithmonë të trishtuar ikjen, ndoshta edhe nga kjo fëmijëri që unë kam përjetuar me gjyshrit e mi, që qanin me telegramet, ose ishin, si të thuash, të persekutuar, të merrnin edhe një kuti me llokume nga njerëzit e tyre, ose të dërgonin diçka, sepse kërciste letra në komitetin qendror, kërciste letra në komitetin qendror, ose vetëm për të dëmtuar timat, dhe si të thuash edhe gjyshe me gjyshen time, i bën një blokad lidhjeve familjare dhe të gjakut të tyre dhe për të ruajtur djalin që ishte në Tiranë. Për të mos i prishur punë. Por kjo është shumë e dhimbshme dhe me pengje kanë ikur dhe ata të dy. Ishte një peng që nuk kthehet më edhe po ta kuptosh tani është komplet pas një arsye që të ndalosh njerëzit të takohen me gjakun e tyre dhe ka qenë e çuditshme dhe e bukur. Në vitin 90 është takuar i matë për herë të parë me njerëzit e ti në Strug. Ai shkonte në Shkup në Maqedoninë e Veriut për të bërë një ekspozit karikaturës atje dhe ndaloj në Strug. Dhe ndaloj të vajza e Hallës, mendoj domethënë se sa afër që ishte, nuk e kishte parë që në vitin 46, domethënë ai ishte rritur, ishte bërë gjyshe dhe baba im se kishte parë. Dhe thanë, komshit, keni parasysh se si është Struga sa e vogël e kështu, thonë, ka nikur në Varreza, sepse një nga kushurinë e parë të tyre kishte 40 ditë dhe ai që mbushte. Dhe direkt shkon ishte, më thonë, edhe këtë takimi në Varreza prapë ishte diçka më e bukur. Po aty takua, dhe bile sa ata mendua duke qenë i matë dhe në që kishë ndoshë kështu dhe ato u erdhin bratko nga Amerika, mendoan se shumë njerëz kuptojnë që janë të larguar, sigurisht ka shumë nga Amerika, nga Maqedonia dhe edhe kështu vazhduan takimet, por që shtëpia e gjyshit tim në Belic është akoma, atje sigurisht ato janë shumë
janë shumë strikt se tu është ndaj pronave, ose puna jonë, pavarësisht se që mund t'i marrë kush të doj. Mund t'i marrë kush të doj, për shumë ne në vresht aty në Poradec na kanë hyrë, do më kanë ndërtuar njëri shtëpi tek vreshta gjyshit edhe nuk e nxjerrim dot ato se tani. Nuk jeni vetmi rast? Po, pa diskutim. Po do ta tregoj që ata kanë ikur, ka shumë vite që kanë ikur nga shumë vite, ku diun po bëhet gati një shekull tani që kanë. Dhe nuk i prek kush pronat. Dhe s'ka prekur, aty janë rrënojat e shtëpisë së gjyshit tim në belicën e madhe, se belica ka belicën e epërme dhe belicën e poshtme. Gjyshi ime ka qenë nga e poshtme, kurse ai Gjasandri, genet e cilit fatmirësisht i kemi të gjithë, do më thëmë bjond, edhe besa dhe nipi im ashtu janë, në sy bojqeli. Geni fuqishëm që është Geni fuqishëm, se zakonisht nëna ime ka qenë brune, edhe normalisht geni brun, kuptoj që është qik më i... Duke sigur është më i fuqishëm, më i fuqishëm, por që Geni Gjasandri të vërtet ishte një burr zotrie dhe që mori pjesë në luftën e parë botërore dhe u dashurua i me Poradecën, edhe thoshte shetita, shkruante dhe ai shumë, edhe mbaj mend një nga citatet që e kishte aty në tavolinën e tij, që shkruante shetita gjithru me linë, në Poradec gjeta qetësinë. Edhe ai ishte burr, do të thonë ai, me thënë drejtën, në kohën e komunizmit nuk punoi, mbylli qepenin dhe tha nuk punoj për këtë qeveri. Doli hapur, pra. Po doli hapur, nuk punoj. Nuk e di se, ndoshta nuk e di pse se kanë dënuar ose këtu nuk. Po gjyshja ime punoi normalisht, punonte bënte dyshek aty që punojnë për kampet e këto përpushuesit, ajo punoi fut punëtore atje, kurse gjyshja nuk pranoj. Nuk pranoj që të punonte. Nuk ishte njëri i guximshëm fakt për kohën. Shumë i guximshëm edhe me shumë autoritet. Domethënë mbaj mend që i mat nuk pun të pinte duhan për para ti, edhe zakonisht rrinte dhe në këmbë, më të ishte një burr shumë autoritar, që ne të gjithë e kishim, jo frikë, se frikë është se kur ti e bastardon që ka të marrëdhënie, por që kishte një autoritet shumë të fortë, më të gjithë fëmijët e tij, dhe kujtoj me shumë nostalgji Gjasandri, me sy i burr i gjatë dhe me sy blu. Që ja keni trashëguar në fakt. Në fakt i mati ka pasur jeshil syt, edhe unë paka shumë ashtu i kam, kurse Zana, motra e ka komplet blu, dhe të dy fëmijët e Zanës, do është edhe nga ndisë, nga i shoqi, bashorti, por edhe të dy fëmijët i kam blu. Kështu që Belica, sepse gjithmonë e pyesja, nuk kisha shkuar në njëherë në Belicë, njëherë kam shkuar normalisht, dhe është gabim shumë i madh që nuk kam shkuar në vendin tamam nga e ka preardhjen. Nikolla. Edhe i tha, babi, ma tregon qikë, kisha shumë dëshirë. Aq më tepër që po të pyesësh Albana në Tiranë për belicarët, kanë qenë shumë të zotë. Dhe ndërmarrjet, më fal, fabrikat e para që janë hapur këtu në vitet 30 të sapun në Tiranë, sapunit janë hapur nga belicarët. Do të thënë i konsiderojnë njerëz shumë të zgjuar. Dhe unë gjithmonë dëgjoja njerëzit që flisnin e kështu dhe kisha shumë dëshirë ta dija. Babai fliste me ju apo e mbate si tabu? Kishte frikë ndoshta që të shprehej? Jo, flisin sepse ata ishin vëlle, domethënë ata janë vëlle, dhe flisin domethënë në shtëpinë e gjyshës time flite vetëm vllaçe. Po juve vajzave babai ju fliste për atë vend? Edhe unë ngacm, ai kam përshtypjen se ai kishte shumë nostalgji edhe që ndoshta nuk e përballonte dot nuk e përballonte dot atë malli, sepse disa herë që kam ngulur, më ka thënë është nga shëryer. Edhe kur i kam thënë, më trego vërtet si është Belica, dhe më thoshte Belica është si Dardha, sepse është 1700 metra me nivelin e detit, por me liqen. Dhe kur e shkova për herë të parë dhe që s'kam shkuar më, dhe sërish të them që është gabim që nuk kam shkuar, kur e kam parë Belicën, ishte vërtet një fshat si mrekullueshëm, aty sot s'ka ndërtuar njerëzit më të pasur të Maqedonisë, s'ka ndërtuar shtëpitë e tyre të pushimit. Është një fshat komplet malor dhe ti shikon komplet liqenin poshtë. Domethënë është fshat shumë i bukur. Shumë bukur. Edhe marrëdhënia ishte shumë e hapurt me qiellin atje, domethënë nuk është se ajri është shumë i pastër dhe besoj se kanë qenë njerëz ka dhënë ndikimin e saj tek njerëzit. Okej, unë do doja të dalësh po Gradesi vjetër, Poradeci thot Flora. Këtu jemi në turizmi vjetër, një nga vendet më të bukur të qytetit, që normalisht koincidencë bukur është, po pse mos e them që motra ime
Zana ka marrë stërnipin e Ajdar Beu, që ka pasur turizmin në Pogradez, dhe gjithë tokat që janë këtu janë normalisht pronë dhe andisit. Koincidenca që dhe Zana mori një trashëgimtar të denjë të këtij qyteti. Një tjetër foto. Kjo është në krap, do t'jetë. E shikon që pak fotografia nga mbrapa që shkaravitur, unë shkruja të gjitha fotografit, kam që një fëmijë të mërshëm, do të toja, sepse do ta shkruja fotografin, do t'lija gjurmën time, shënimet e mia, edhe kam shkruar diçka. Dallohet, po dhe është duke që është një shkruar fëmijë. Unë këtu kam qënë 4 vjeç ose 5. Keni bërë ndales me sa duket gjatë rrugës? Kemi qënë në Pogradec, apo në Pogradec, kemi qënë në Pogradec, dhe kur jemi kthyer, kemi dalë në krap, ka qënë një ditë shof që ka qënë me mjegu, dhe unë kam pasur dhe një pushk, po nuk e kam gjetur atë fotografin me pushk, ma kishtë të bërë gjyshi, edhe kam në mushjetan që se ka parasysh të grushti, edhe nuk e gjetë atë fotografi, do t'a gjeja edhe këtu janë. Ju pëlqente të ishit luftarake? Po, edhe përmend e gjithmonë dhe babi, do më thënë, e ka bërë Nikolla, fotoreporteri shumë i njohur, i zërit populli, që për fat mirë është jeton dhe është gjallë, pavarësisht moshës dhe është shumë aktiv. Edhe Nikolla, kur kemi ardhur, kemi ndaluar atje dhe ishte fotografi shumë e bukur, sepse grushti shumë i madh dhe unë jam e vogël fare, edhe me pushkën që e mbaj me shumë krenari. Ky është Gjasandri, do më thënë gjyshi. Tu është një, ka qenë një lulisht Albana, nuk e dinë që se mbanë mend. Tani është pak a shumë, është tek lulisht që është ngjitur me turizmin e ri. Po. Do të pak a shumë afër shtëpisë, ato fotografitë tradicionale që bëheshin atëherë që tani nuk e di a bëhen më që te shish Skënderbeu, nuk e di bëhen më tani fotografi. Nuk besoj, kanë ndryshuar kohërat. Dhe ai ka dalë në një Gjasandri iku në një moshë relativisht të vjetër, ishte 97 vjeç kur iku. Ka jetuar gjatë ajrit. Po, bënte banjë ajri. Unë këtu jam 10 vjeç. Me mami kam dalë këtë fotografi, biles një fotografi tjetër që nuk e gjeta, e kam gjyros, e kam bërë dhe tualet vetës. I kam gjërë buzët, i kam bërë. Ju pëlqente që edhe ti regulorit? Unë isha pak si qumë, po nuk e dija të pëse, e queta vetën të madhe se duket, që më pusha 10 vjeç, edhe me siguri... Ju është dukur vetja ndryshe. Tu edhe këtu, kjo është ka qenë një breg i mrekullueshëm, këtu është e turizmi vjetër, më përballë shtëpisë tonë. E ka qenë, tani është prishur, normalisht, sepse nuk e di pse herën e parë që donën poradecarët jashtë dhe shkuan në strug edhe në Ohër, menduan që doni ta betonizonin atë liçenin dhe betonizuan normalisht. Ke parasysh që nga kjo pjesë e turizmit vjetër dhe deri tek turizmi i ri është bërë komplet beton, por kjo i ka marrë frymën liçenit. Ktu kishte ky zalli, këtu ka qenë i mrekullueshëm. Ktu unë jam 1 vjeç. Dhe jam me 3 gocat e hallës time, Margaritën, Vasilikën dhe Elvirën. Elvira është e madhja dhe është e para sot është në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kurse të dy janë, ndërsa Elvira e ka të ndarë jetën midis Pogradesit dhe Amerikës, sepse të dy djemtë e saj normalisht jetojnë në Qiriako atje. Elvira është kardiologe në Pogradec, është vërtet një zonjë e rrallë atë qyteti, edhe unë jam krenare që kam një vajzë halle që ka ndihmuar me aq devotshmëri dhe ndershmëri banorët atij qyteti. Dhe kur më thonë se është e bukur, se tani ka ndryshuar, nuk të njohin, po ti pse vjen në Pogradec? Po ja, kam origjinën i them. Po si ke emrin tani sa triumf ti them se po, të them se të gëndoj një këtë kam, po, i them, jam goca hallës doktoresh Elvirës, fillojnë ato dhe unë jam okej, do me të kam pasaportën më të mirë Elvirën që të regojnë. Jenë në rregull. Flor, do doja ndaleshim pak tek nëna, sepse thash tek babaj do të ndalemi gjatë. Edhe tek nëna juaj, e cila ishte një grua e nderuar dhe respektuar, që tash po vinte nga një familje sërish shumë e nderuar dhe respektuar. Margarita Pano, quhet, dhe është vajza e Jorgji Panos, drejtori i parë i shkollës së parë shqipe në Tiranë. Dhe unë vërtet ndiem krenare për gjyshin tim nga nëna. Ka qenë deputet në Kuvendin e Shqipërisë, edhe një burr që edhe sot ngrihen këmbë njerëzit kur ja përmend emrin, sigurisht brezat ka lëvizur, por gjithsesi janë këta njerëz që bën historinë, pra që nuk mund të harohen. Ka hapur shkollën e parë shqipe, pastaj ka qenë prapë drejtori i shkollës së Kuqe, drejtor të shkolla Lidhja Prizrenit. Ka qenë mësues, është mban titullin mësues i merituar.
Më thënë ka qenë një burrë shumë i nderuar. Pra që edukoj breza të tërë, por mbi gjitha ditit edukonte mirë nënën tuaj. Pa diskutim. Një nga rrugët kryesore në Tiranë, do të thoja unë që... Urani Pano, edhe më vjen mirë sepse aty ka jetuar familja nënës time, do më thënë tek pjaca, nga pas ka qenë shtëpia gjyshit, dhe pastaj kur morën shtëpi, morën tek pallati përpara maternitetit. Do të thënë në atë lagje dhe unë shqyqyret, unë knaqem sa herë që kaloj aty, sepse aty jam rritur. Jeni rritur nga Skënderbeu deri tek treni. Eksakt. Më thënë, pa aty ka qenë një Albana, nuk e di nëse e mbar mend, aty ka qenë lagja e Tiranasve, përpara se të prishej komiteti ekzekutiv, që është një mëkat shumë i madh që aty ku është ndërtuar muzeu. Dhe unë e kujtoj, kam qenë fëmijë, po kafe Tirana aty, dhe të gjitha restoranti vinë, restorant Donika, që vinin komplet tek bulevardi Zogu i Parë, që quhet sot, kanë qenë fantastike. Ajo kafe Tirana ka qenë me 2 kate, sipas një stili klasik, se ato kafet në Paris, dhe aty në katin e dytë ka pasur Dimitër Shuteriqe, shtëpi. Nuk kam qenë një fëmijë shumë harakate, dhe që aty rria me gjithë shokët e babit, se zëri popullit ishte shumë afër, dhe ato e kishin kafe Tiranën aty si vendin e qëndrimit. Dhe unë kam qenë një fëmijë që kam dhënë pa fund tek ajo zonë. Por që, dhe për fat të mirë, dhe nëna ime, kur mbaroi mjekësinë, e caktuan mjekën në lagjen 4. Do me thënë në lagjen ku ajo ishte rritur. Kështu që të gjithë njerëzit e mamit, për shumë halla e mamit, të gjithë e kishin shtëpinë aty. Edhe bëri mami merr të përdorë mua dhe mbaj mend ato borët të varfër, kanë qenë po të mirë dhe të dashur dhe me një zemër shumë të madhe. Ato borët plot me ujë, me mbanin erë ujë të pastra, me trëndafila, po bëni ato gjërat karakteristike që është me pak o gjë kur të ngjyrokastritit, po që e ndriste atë tavolinën kur e shtronë. Dhe që kishin shpirtin aq të madh mbi gjitha. Shumë të madh, dhe vërtet unë kujtoj ato rrugicat Tiranës aty, ku sigurisht është rritur dhe nëna ime. Doa të flasë për tezën time, Urani Panon, e cila ka qenë një eksepcion, e kam pas krahasuar në lëvizjen nacional qërimtare këtu në Tiranë, aktiviste shumë e devotshme në hartimin e këtyre trakteve që bënin e këty. Unë ishte delegate në kongresin e parë të rinisë antifashiste nacional qërimtare që bën e Helmës, edhe në fakt peng më ka ngelur dhe nuk besoj, thonë që i shkau këmba në një shkëmb. Gjatë rrugës, duke ikur. Atje, në më thonë, në Helmës, ajo ishte 19 vjeç, edhe aty pse pasaj hemorragjë cerebrale dhe vdiqe. Dhe pasaj ka qenë një traumë që ka ndjekur familjen në nësime, edhe Daja, Ristit Pano, a ishte 13 vjeç, ishte në brigadën e 5 muese, kaloi kufirin, edhe vdiq në Jugoslavi. Dhe gjyshja ime, kjo ishte trauma që ndodhi që se tu ashtë ndryshoj dhe rrjedha e familjes në nësime, sepse nuk parashevja ajo është nga familja Jankollarëve, edhe Jankollarët dihen, do me thënë një fis shumë i dhënë bas artit dhe sportit, përmend tu Mikel Jankun, Gim Jankun, Bert Jankun, më thënë edhe ajo ishte nga kjo familje, por që se duket shumë shpirtëror, nuk e duroj do të vdekjen e 2 fëmijëve, dhe ajo vdiq shumë shpejt, duke lënë nënën time me Dajën 10 dhe 9 vjeç. Dhe ka rritur gjyshja, por prandaj edhe Nikolla thoshte mos e merrni jetën si tragjedi, po merrni si komedi. Se duket të dy janë rritur me këtë traumën e vdekjes e familjes, të ikjes së motrës, të Dajës, pastaj të Tjëmës, i ka rritur gjyshja, dhe mama më tregonte që në shtëpinë tonë nuk ishin perdet siç e kishin gjithë njerëzit e bardha, po i mbanin të errta dhe të zeza, si për treguar pikërisht errësirën që kishte pllakosur atë familje. Kështu që kam përshtypjen që edhe vdekja e parakoshme ishte 62 vjeç, Daja 54 vjeç, do të thonë të gjitha këto kanë ndikuar, prandaj them që ikja e Dajës dhe tezës sime ka ndikuar si traumatikisht në vjimësinë e jetës asaj familje që vërtet ishte një familje, dhe edhe ato ishin lacifase të ishin arumunve në Tiranë. E do ta them sepse nga që Tirana ishte banuar nga mysliman, edhe këta ishin ortodoks normalisht, dhe ishin shumë e pakonceptueshme që tiranësve që rinë
që jetonin, domethënë të vinin disa njerëz që flisin një gjuhë të çuditshme. Edhe nga që se kuptonin, edhe ja bën laci faci. Dhe kështu ngeli laci fac Tirane, domethënë. Dhe mami është nga këto laci fac Tirane, por disa nga këto laci fac të Tiranës, kur diqim me më dhe ishin, siç bëhen në vakiqe, tregojnë historira. Njëri nga ta peshkazin ka qenë, duket njëri nga familja peshkazinve të laci fac Tirane dhe ai. Më tregoj që Flora tha ti duhet të punosh shumë që një nga rrugët e kombinatit marrë emrin e gjyshit tënta. Sepse kur kanë ardhur serbët për të pushtuar Tiranën, Jorgji Pano ka dalë në krye të rrugës atje për të mbrojtur dhe i ka stepur serbët dhe nuk ka lënë të hyjnë dhe që në atë moment ndryshoi dhe situata ndryshua dhe rrida historisë në marrëdhënien midis llacifacëve, ortodoksëve dhe myslimanëve, sepse filluan të zbuteshin edhe filluan të merrnin dhe të jepnin midis njëri tjetrit në nuse dhe ndure ku diun kështu. Edhe po vërtet problemi është që ne gazetarët ndonjëherë shkruajmë më shumë, na rëmben rutina e përditshme, ndoshta shkruajmë dhe shumë për tjerët. Dhe jo për veten. Edhe për njerëzit tanë. Në fakt të duket pak sa nonsens shkruash për veten, por ja që duhet bërë ndonjëherë. Historia duhet shkruar siç është. Dhe kjo është detyrim. Historia normal, ose duhet ta ndash për mua ka shumë rëndësi kur ndan gjërat e tua personale nga profesioni, të shohësh me ftosësi edhe ndoshta më vonë mua do të tregoj, por që kur ndroi jetë i mat, ndoshta e pabesueshme, por lajmin e ndarjes së tij nga jeta unë e kam shkruar vetë, në mënyrën më të ftohtë të mundshme. Kam shkuar tek zyra e Edi Palokës kur kuptohesh që do ikte dhe i kam thënë Edit dua të i them, do të marr leje për diçka. Ç'a kem tha mua, se sigurisht ishin ca momente që ishim dhe shumë në mund të kokës, edhe them Edi unë dua që kur ti ke babi ta shkruaj vetë lajmin, ti si drejtori atë shtës do më japësh lejen ta shkruaj? Ai ngeli normalisht, sepse ishte një gjë normale. Nuk e priste, tha, po nuk e bën dot ta mua, nëse ti e bën tha unë nuk e di. Po unë do ta bëj thash. Unë dua vetëm që mos të dali keq, domethënë se unë po bëj lajmin e babait tim. Po ta nëse e bëm ta bëj, për mua s'ka ashtu dhe edhe kam bërë vetë. Normalisht bëra një fola me vajzën e Mitrush Hotelit me Atalantën që normalisht punonte në atë shë. Atalanta paskon pra. Pa diskutim, edhe Mitrushi ka qenë krushki i parë në dasmën e tij me më. Do ta kisha nxjerrë fotografin me Mitrushin. Ma lexoi Atalanta dhe prit Atalanta se do vi vetë. Edhe ka qenë një shit mërshëm në 4 janar të 2006, edhe shkova vetë, më thonë, edhe e kam bërë me ftohtësin absolute, se kur nuk po e shkruaj për babain tim, po e shkruaj për njëri që e njifja dhe që dija çdo gjë. Si mund të ta ndanit? Edhe bile se kam pasur Florën nga vajza dhe nga gazetarja? Nuk e di profesionin, nuk e di, asun nuk e di domethënë, por që është një se keni kuptuar e shok se si ka ndodhur. Këtu duhet të ndahet, profesioni është profesion dhe duhet të ndahet, domethënë duhet të ndahet, nuk mund të jetë bashkë me pjesën. Flor, unë do të kërkoja që të ndaleshin për pak këtu për të bërë një shkëputje publicitare për të rikthyer sërish në pjesën e dytë, publicitet. Jemi në këtë pjesë të dytë, nderuar miq të rrëfimit tonë, jemi pikërisht me Flora Nikollën, po tregojmë, ne dolëm gradualisht në fakt tek i madhi Nikolla, dhe sa duket erdhën gjërat natyrshëm. Ju tha që keni shkruar vetë lajmin e vdekjes babait tuaj, është shumë e trisht, megjithatë duhej. Oj njihni ju Nikollën, kush e njihte. Po, domethënë të punosh në agjensi, pra një vite se kam punuar unë, sigurisht do lajmi të kthehet në një rutinë dhe një dashuri. Unë lajmin e kam dashuri, domethënë e dua pafundësisht. Mërzitem kur dëgjoj lajme që jo të ndërtuara mirë, pa strukturë, po lajmi është dashuri, edhe sigurisht duke njohur shumë mirë edhe duke ditur se çfarë duhet shkruaja, më mirë se sa unë nuk ta bënte asnjëri, por njëkohësisht duhet ishte edhe shumë e ftohtë. Ai normalisht, prandaj ai brez nuk vjen më dhe duhet vlerësuar dhe duhet mësuar për tyre për seriozitetin edhe për vlerën që dinin të jepnin çdo gjëje që kishte vlerë. Respekt dhe mirënjohje për atë brez dhe sidomos për babain tuaj i cili ka drejtuar për vite me radhë në fakt dhe të drejtoje për 25 vite. Unë do të thash ishte institucion në fakt Hosteni. Ishte institucion në vete. Edhe të bëje humor në ato vite ku ishte shumë vështirë,
ata kanë qenë heronj. Baba juaj ka qenë njëri ndër heronjt. Megjithatë do doja të pyesja, ku e gjente baba juaj të sens humori, të papar? Ai kishte kaluar peripecin jetë, ashtu siç thatë. Nga familja kishte trashëguar problematikat shumta, të cilat do të ndikonin jetën e tij. Ai ishte gjatë gjithë kohës thumbonte në mënyrë e gjente atë humorin e tij aq të bukur, ishte i lindur, e kishte trashëguar. Ishte fal mençuri, sepse njerëzit e mençurin bëjnë humor. Unë besoj tek humor. mençuri, Albana, po bravo. Domethënë ai është një ndër njerëzit më të zgjuar që unë kam njohur dhe besoj se është një unikal në mënyrën e të menduarit edhe të bërit gjërave. Domethënë dhe nga ajo lindte. Normalisht ai përsëriste gjithmonë, sepse ishte një gazetar shumë i talentuar. Bënte reportazhet në zërin e popullit dhe nuk ishte kollaj, ishte te kultura, por shkruante reportazhe dhe punoi goxha. Punoi në periudhën kur ishte Dritora Golli, Ismail Kadare, Vangjush Gambeta, gjithë këta që dolën pastaj, Elita, Petro Marko, gjithë ta ishin njerëz që shkruan në zërin e popullit, nuk flas se çfarë rrjedhe mori ose çfarë përbënte ajo kohë. Unë flas tek ajo pjesa se kundër bëra online-in, unë ashtu i marr gjërat kur dua të ndaj vlerën, nuk po flas për sistemin në këtë rast. Dhe ai gjithmonë kur në viteve 71 diçka tillë, 70, 71 duket, atë e kanë çuar në kryeredaktor nga gazetar special që ishte, dhe gazetar korrespondent special në zonën e popullit, pa pritur të çuar në revistën Osteni. Dhe revista Osteni ishte një revistë e degraduar, një revistë që jo vetëm që nuk bënte humor, por ishte ka qenë ngjitur me zërin e popullit në një ndërtesë, unë kam qenë fëmijë, po 5-6 vjeç, po e mbaj mend një karagatinj ishte ajo, me ca shkallë të shtrëmta, dhe gjithmonë babi thoshte, mua më çuan në revistën Osteni për të dështuar. Pra ka qenë keq dashje. Po, pra ai thoshte edhe një ditë më kujtoi edhe Zana, tha, gjithmonë babi thoshte, mua më çuan Osteni për të dështuar, sepse ishte një revistë e degraduar. Dhe nuk ja promundja që dhe nuk po dini se ku ta, sepse ishte Nikolla ishte me një zemër shumë të madhe, me një zgjuarsi absolute, por kishte edhe atë anarshizmin e vet. Domethënë në momente të caktuara ai nuk donte të dinte se kë kisha përpara, kupton? Dhe këtë e kishte dhe normalisht kishte bërë një dy gjëra të tilla në zonën e popullit që ja kanë mbuluar shumë bukur dritoroi për shembull, por që se duket këtë gjë nuk mund ta suportonin dot disa njerëz dhe ai gjithmonë thoshte, mua më çuan Osteni për të dështuar. Dhe ndodhi e kundëra, vetëm që nuk dështoi, por u bë revista absolutisht 65.000 kopje. 65.000 kopje ka qenë Osteni. Në atë kohë. Ishte në atë kohë. Do me thonë, dhe unë them që këtu vlerën kryesore ose vunën kryesore ka qenë zgjuarsia e tij të bërit gjëra dhe këmbgulja sigurisht edhe një organizator perfekt për të organizuar çdo gjë ndryshe. Edhe kështu me atë këmbgulin e fortë të tij, me punën e tij të madhe, filloi avash ta ndryshonte, duke ndryshuar njëkohësisht dhe opinionin për revistën Osteni. Duke filluar nga gjërat vogla, duke filluar dhe nga formati, duke filluar nga ngjyra, duke filluar nga letra, sigurisht që nuk llogariteshin orët e punës, unë nuk e shifsha ndonjëherë kishte të jap që nuk e shifsha ti matur ishte e vogël. Duhet flinte në zyrë. Po, duhet flinte në zyrë, duhet të rinte sepse ai kishte një gjë, ai çlodhesh dhe merrte impulse të reja mbas punës. Më thënë, pavarësisht se ai thoshin që ka qef një gotë raki ose një gotë verë, por dhe ajo për atë ishte punë dhe një çlodhje për të rimarrë veten për të nesmen. Se nuk ishte atëherë, as shkoje të fitness, as shkoje... Më thënë, këto ishin ato mënyrat e vetme për të rimarrë. Edhe kur pi një gotë normalisht, je dhe psikologu vete, sepse do flasësh çik më shumë, do tregosh një gjë më shumë, do bësh më orator, dhe sigurisht kjo edhe të shkarkon nga nga lodhja që ke pasur gjatë ditës. Si duket ai këtë gjë e bënte, domethënë të nesërmen fillonte me ishte me ritme të një foto shumë e bukur, fantastike, jo vetëm koleg, por dhe shok edhe miq të mirë. Ju i mbani mend në fakt detaje nga misia e këtyre të dyve, sepse u thatë edhe ju me vajzën e të madit drejtorohu, po të shoqe, shumë të lidhur, por fal misisë së prindërve tuaj. Sigurisht, do të thonë, ka pasur një lidhje që unë e kam adhuruar normalisht, të gjithë një rreth i caktuar
që ka ekzistuar jo vetëm tek prindët e mi, por besoj të gjitha i brez. Më thonë ishin disa njerëz që lidheshin me njëri tjetrin dhe si thua ato përbonin bërthamën e jetës familjare dhe normalisht dashurinë e ke shumë për tezën, për dajën, por unë e piqëndra jetës sonë ishin për kryer shokët e babait, ishin këta njerëz. Dhe unë si çamaroki që kam qenë gjithmonë mbas tyre, domethënë, edhe për shembull Arqilia Aleksin e shikoja të gjithë kështu dhe kush është më i bukur, më pëlqente shumë Arqilia, kam qenë shumë e vogël. Vizualisht. Arqilia ka qenë drejtoria të SH-s edhe pastaj u bë shefim, kur punova për një periudhë shumë të shkurtër kohë tek revista Shqipëria Sot, që ishte tek Zëri i Popullit, ishte një revistë që dilte në 5 gjuhë, Albania Zhordui, Albania Hoxhi, Albania Today. Edhe kisha shef Arqile dhe doja të thoya ta dish me Xhoxha Arqile sa qytet kam pasur, kam qenë e vogël. Me sa duhet ka qenë destinacioni. Sa gjëra i parandjen njeriu dhe ju shkuat pikërisht atje. Kisha shef. Edhe po normalisht marrëdhënia tyre të dyve është histori më vete, normalisht edhe ata të dy e kanë marrë me vete atë histori shumë të bukur që unë dhe Lona gjithmonë, edhe Tani, edhe Zana, normalisht e kujtojmë me shumë dashuri edhe po jemi si të pafuqishme përpara vlerës së tyre. Kanë qenë shumë të mëdhenj. Kanë shumë të mëdhenj dhe ne vërtet jemi fëmijët e tyre, po me atë modestin tonë mundohemi të kujtojmë dhe të tregojmë, por nuk e arrim dot. Edhe Lona për shembull që shkruan për teatrin ose që e vuan e kështu. Por ndoshta është destini i njerëzve, i fëmijëve që kanë prindër të fuqishëm, më thonë që të jenë jo në njëje, se nuk e pranoj që të jemi në njëje, por jo të jemi të barabartë ose të tregojmë ato që se si flisin ato. Kam idenë që ata nuk do të arrijen kur, jo vetëm nga pasardhësit e tyre, po nga askush. Sepse kanë qenë të lindur për të qenë dikush i ata. Megjithatë janë të tërë bashkë, Fatmir Gjata, Dritoroi, Niko, Sofolazri, nuk e njoftë burrin të zotrinë. Një ambient aty. Aty do t'jetë një kongres. Me njerëz të mëdhenj. Do t'jetë një kongres aty me siguri, domethënë. Imagjino se sa shumë energji pozitive dhe sa shumë momente të bukura ka pasur aty. Këtu janë në Turqi, është një shkrimtar turk, sepse kam bërë një vizitë historike ato në Turqi që unë e mbaj mend kam qenë në klasë, kisha mbaruar klasën e 8. E parasysh kur marrën klasën e 8, ku do shkosh, çfarë do bësh, është dhe ata i kanë pritur 4 ditë nuk vinin. Do vinin sot, merrin telefon, se mendon ku kishte telefona atëherë kështu. Dhe më po gradec, merrin telefon për shkakun do vim të shtunën, e prisa gjithë ditën nuk vinin të shtunën, përfunduan të mërkurën tash, mas 4 ditësh që erdhën të dy, deri në 3 ditë po gradec, domethënë pastaj kishin humbur në Turqit. Tu ka qenë revista e parë, domethënë këtë do të tregoj. Kjo ka qenë Ministria e Industrisë, tani nuk e di, ku ka qenë taksit. Ja mori me dhunë, si thua me çeut, sepse ajo zyra po binte atje. Edhe rastësisht e merr me çeu në telefon dhe ai ja kërkon, domethënë. Dhe ja mori, ja arriti qëllimin. Këtu janë të gjithë, domethënë Shefqet Musaraj, Skënder Hasko, Sabri Godo, Gjikurtiqi. Janë tek hyrja, do e thoj që këtu revista Usteni mori si thuash vlerën e vetë më të madhe në këto zyra dhe biles gjithmonë thoshin se një nga këto zyra ka qenë një zyrë madhe që ishte gjithë redaksia dhe gjithë kolegjiumi që bënin mbledhjet, ka qenë zyra e parë e Mbretit Zog, një nga zyrat e Mbretit Zog dhe gjithmonë i referoheshin domethënë asaj zyre. Imagjino se ç'kan dëgjuar ato mure, se çfarë humori kanë dëgjuar dhe ato zyra. Kanë dëgjuar dhe humor, po kanë dëgjuar edhe të bërtitura, kanë dëgjuar edhe kanë ndjerë dhe shumë edhe duhan që nuk e shuan dhe kurr. Patjetër. Nuk e shuan dhe kurr, derisa dish nuk kemi ndarë as duhanin, megjithëse në koma ose një moment pati që kishte temperaturë centrale. Dhe marr Zanën telefon se nuk po i bëni derman, Zana i thash babi ka temperaturë, kuptohet, ai ishte në koma, nuk ta Zana, jepini një qik alkohol, tha, se me siguri ka nevoj për qik alkohol, babi, tha, edhe a i tërko, edhe kur, do më thënë, sepse qëlloj drejqit të haj, që vitin e ri, në ato ditë usmur, dhe unë gjithmonë, për shumë vite me radhë, nuk bëja vitëri, sepse kisha kujtime të zakonshme, po, sepse gjithmonë e bënim bashkë dhe rinim bashkë deri në orët e para, pavarësisht se Zana me mamin iknin në shtëpi, ne të dy vazhdonin rinin edhe ora 8 e mëngjesit na kapten në shtëpi gjithmonë. Më thënë kam qenë shumë e lidhur te kjo pjesa edhe tek ceremonia e natës së vitit të ri. Dhe për drejt që qëlloj që ai edhe ato ditë ishte edhe
kur ishin Krishtlindjet, i kam vënë shampanjë tek serumi, tek gjërat ato. Së bashku me serumin tip edhe ato, edhe me ato, dhe shikoj se i hapeshin çik ato faqet e bukura, domethënë kështu nga, po që edhe era temperatura normalisht. Pas ka qenë vërtet të kërkuar alkoolin. Po që ai gjithmonë thoshte domethënë ta kthej, mos e merrni jetën si tragjedi, merrni si komedi se dhe sa bukur e ka thënë. Se jetoni më gjatë, po normalisht ai në fund donte të ikte. Domethënë nuk është se Nikolla pati në një smundje, ai deshi vetë edhe donte të ikte. Ishte zgjedhja e tij. Si duket vdekja e nënës sime atë e pendoi jashtë mase dhe nuk dëshironte të më e mbylli ciklin e jetës dhe nuk donte. Domethënë ishte një dëshirë e tij që të ikte, është shumë e tmerrshme dhe shumë e dhimbshme ta them, por kjo është e vërteta dhe të vërtetën do ta themi se kundërosht. Ashtu zgjodhi. Kështu që ai e zgjodhi rrugën, nuk e zgjodhi vdekja, e zgjodhi ai që të ikte. Dhe po gjithmonë fëmijët janë nuk e kuptojnë si duhet. Dhe ka një këshill shumë e madhe që duhet jap, domethënë gjithë atyre që kanë prindër, se kujtojnë se do t'i kemi të rjetën dhe kur i dëgjojmë themi më sa tani atë muhabet ka ai. Jo, ai kishte, ai thoshte gjithmonë më lër të ikit e Margarita, për mamën unë s'e kuptoja. Kuptoja se bënte humor. Ai kishte vërtet se më lër të ik. Gjithmonë thoshte më lër të ik. Ka qenë dëshira e tij pra. Ka qenë dëshira e tij për t'ikur. Ju keni qenë fëmijë dhe thatë që ju pëlqente që të shkonit në ato rrethet miqësore të babait tuaj, po edhe kur u ritët vazhduat të ndiqnit të njëjtën rrugë. Ju ka qelluar ndonjëherë që të ndiqnit ose të shikonit debatet profesionale të tyre? Ka qenë ndeshje demash, besoj. Ka pasur shumë, po ndonjëherë edhe nuk qëndronim, largoheshim, ne ke parasysh. Tani nuk kujtoj në një moment të veçantë që të them, domethënë për debate profesionale. Por që ai kishte një intuit edhe dinte se ku shkonte, për shembull do të tregoj një rast që mua më kanë treguar, nuk më ka treguar ai, për një shkrim të tmerrshëm që kishte bërë, nuk po flas me emra konkret, një gazetar i cili sa kishte filluar në revistën Osteni dhe kishte shkaktuar një turbullir të tmerrshme. Këtë dua të them dhe se çfarë turbullirash mbante edhe ai mi vete. Një turbullir të tmerrshme deri në Komitet Qendror, e merrnin intimat në telefon, i kërkonin llogari, pse e ke shkruar, kush e kontrolloi shkrimin. Përgjësia ishte në radhë pare babait tuaj, sepse duhet kalonin te kryeredaktori. Dhe ai kishte një gjë që thoshte, më leni të mendoj ose do t'ju kthej përgjigje, domethënë po më leni të kem kohën. Një ditë, domethënë mbasi u rëndua situata, si thua. Shkon vetë në qytetin ku kishte ndodhur, ishte shkruar shkrimin. Takon aty dikë që njihte gjithë qytetin. Dhe ai tregon për filani që kishte shkruar, i tregoj të parën, të dytën, burimi i tretë ose gjëja e tretë që ai tregoi, ishte që ai inkriminon dhe e fuste në rreth, jo të kuq këtë personazhin, sepse ai thotë që përveç gjërave tjera që ishte shkruar në revistë, ai tregon që kishte marrëdhënie edhe me drejtorin e shkollës, drejtoreshën e shkollës, ky personazh. Kthehet në Tiranë, të nesërmen, përballa faqim vjen personi që kishte bërë shkrimin. E duke ulur, duke bërtitur, po ulur bre, thoshte, ulur bre të sqaroj, ulur bre të sqaroj. Dhe thot, ai djali që ka shkruar shkrimin, është djalë shumë i sotit, thot. Sa ai ka shkruar këtë fakt edhe këtë fakt. Ta ka fshirë këtë faktin tjetër. Kishte shkruar dhe këtë faktin e tretë, kishte thonë, i thot. Çfarë do bëje ti? Më fale, 100 terë më fale. E gjithë situata. Që do të thotë, domethënë kjo është një rast, nuk ka lidhje me një formulë profesionale, do të thotë. Por gjithmonë 3 burime duhet i ketë gazetari, duhet nxjerrë 2, po 1 duhet ta ketë në xhep. Dhe e mbrojnë profesionalisht mbi të gjitha. Që ai nxorë dhe jo vetëm që nuk ashtu po pushuan gjithë telefonata, ata i thoshte hajde ikim hajde hajde drejt. Domethënë çdo gjë u kthye, por ishte këmbgulja e tij dhe shkoi në vendin jo si gazetarët tanë sot që rinë majtakave, shkojnë ke 15 kaçi, mbajnë atë mikrofonin se kur kanë çliruar gjithë botën, domethënë, e tani po ndodh çudia me mikrofonin që mbajnë ata dhe thotë kemi dalë në terren. Se ky nuk është terren. Ky është shkosh në ballot, bësh në live. Po jo të shkosh në terren. Kështu që këto gjëra e bëjnë atë diferencën midis atyre njerëzve
me atë seriozitetin e madh që kishte. Mua nuk më kujtohen tani shumë, ka shumë raste të tilla normalisht. Detaje, po, patjetër. Po, për shembull, bën një herë një shkrim në revistën Osteni për Fakulteti Mjekësisë nxjerr infermier. Dhe dekani Fakultetit Mjekësisë i ka shkuar me ravole Nikos në zyrë. Për t'i bërë presion. Jo, për ta vrarë. Ti të më ofendosh mua, ti të më nxjerrësh mua, do të thonë tilla presione. Dhe i kishte thënë, po mirë ma profesori, kishte thënë, të gjithë do vdesim një ditë. A kam derë më të madh sa unë të vdes nga dora një profesorit? Ja ku ke më vritë. Edhe ule, më thënë kishte, unë them që ajo zgjuarësia që ai kishte tek vetja e tij e bënte atë që të superonte çdo lloj situate. Superonte çdo lloj situate. Ai brenda vetes, ai e di se çfarë ka hequr, por që mënyra se si ka kaluar përcente ai këto gjithmonë e bënte që të fitonte. Këtu është dasma e si me mëje, e nënës dhe babait tuaj, Daja, dhe nëna edhe burri tezës nga ana tjetër, domethënë. Kur e kam përcjell. Ne e tham pak më parë që babai nuk donte që ju të ndiqnit rrugën e tij, sepse e dinte që ishte rrugë e mundimshme, rrugë e lodhshme, po ju në një farë mënyrë e rrëmbyet profesionin. Ju u dashuruat me këtë profesion nga babai, apo ishte dikush tjetër që ndërhyrë apo? Me siguri, unë me ato, me këta ambient u rrita. Dhe si thua, edhe temperamenti im pak çapkëne, hedhur, se duket u bashkuan të gjitha këto dhe e idealizova, si thua, të profesion. E pa që nuk bënit gjë tjetër, Nuk absolutisht, nuk mund të shkonte mendja muaj që unë të bëja diçka tjetër. Unë e kisha të ndarë në mënyrë kategorike që unë do bësha gazetare. Nuk ma ushqeu kurrë, por më latë lirë. Dhe normalisht dua të theksoj që revista Osteni ka qenë të njëjtën kohë një shkollë shumë e madhe gazetarie. Aty duke filluar nga Teodor Keko, Thoma Gëllçi, Bert Goro, nuk di tani, ka shumë vetëm takojmë, thotë kemi shkolla e pare, ka qenë revista Osteni, ai merrte dhe donte që t'i kultivonte. Domethënë ai e shikonte, ndonjëherë mendoj që revista Osteni ka qenë më tepër se sa ne. Sigurisht ne ishim fëmijët atij, por ai çdo gjë ishte një kapitalist në mendimin se si ai dinte ta organizonte revistën e tij, sepse ai bënte konkurse, ai do të thonë ishte çdo gjë, mirë aty ishte një institucion më vete. Kështu që çdo qenie çdo pjesë e jetës së tij ishte lidhur me revistën Osteni, çdo gjë. Kështu që dhe çunat e Osteni, domethënë Ginsulaj, që nuk e le nga goja, domethënë një karikaturist absolut por ai i kultivonte. Për shembull, Dori thoshte gjithmonë, edhe ata ishin shumë të lidhur, domethënë familja Dritorovit, e Endrit dhe jona kemi qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin. Dhe si të thuash, Dori kur ishte në vitin e parë, në vitin e dytë, kishte dalë, kishte shkruar në revistën Nëntori, në gazetën Drita, dhe e çoi me shumë dashuri Endri tek në Osteni. Dori shkonte në shtëpi, turfullonte, mos më çoke ai barderri, ai më torturoi, ku ma gjete mua atë, më lodhi, dhe e ka treguar vetë Dori në një intervistë. Më çoi tha të bërin për keshin atërshëm, domethënë një shkrim. Dhe ja bënte Dori, ja çonte. Ç'është ka paçavure, thoshte e hitte. Bëje prap nga fillimi. E tmerrshme. 2 javë të Dori e ka bërë çdo ditë nga një shkrim. Dhe merrte mbi te kolegjumin dhe thoshte lexoni shkrimin e Dorit. Njëri e lavdëronin, ju e një oportunist, njëri e shanin, ju e kritikoni kot, dhe torturoni një farë mënyrë ati, por aja ma e bëri 20 herë shkrimin, ndërka, që kjo e torturonte. Dhe në fund fare i tha, bisë shpunat gjithat mirë i ke bërë, po shkrimi i parë ishte më i mirë, ta do të botoj. E të mërshme. E bëri që ta vite në moto pune, që a i s'kuptonte se si ishte profesioni. Exact, sepse mund të kesh talent. Pa tjetër. Por a i talent mund të shkoj shumë dëmë, sepse ti të unë jam i talentuar, dhe unë, kur jam i talentuar, kam shluar, jo, ajo është, ajo vërtet mund të kesh talent, por dhe mua këtë të donë të më kultivonde, por dhe unë gjithmonë i thoja, po si ti mësove këtë ke mësuar filani, ke mësuar filani. Po mua, po ti thotë, gjithmonë qeshte dhe thoshte, ato i kanë marrë mësimin direkt
kurse ti ke marrë indirekt, kështu që je më zojo se sa ata. Ti je më mirë. E kalonte me humor. Edhe ka shumë historira të tilla, domethënë që megjithatë fati e konsideroj një baba të Fati gazetarisë. Fati ishte babai, kolegu, mësuesi. E konsideroj baba të gazetarisë pikërisht për këtë. Domethënë e ktheu edhe karikatura. Karikatura pësoj një rritje të jashtëzakonshme nga vlerësimi dhe nga shtytja që ai dha. Sigurisht. Domethënë ka marrë vlerësime shumë nda karikatura shqiptare për shumë vite jashtë Shqipërisë në atë sistem. Dhe te I kaloheshin dhe në qik normat e sistemit komunist brenda karikaturave që ishin dhe shumë të guximshme. Domethënë çunat po ti të Ilir Pojani, jashtëzakonshëm karikaturën e tij, përveç edhe Berti filloi edhe tek piktura, edhe tek karikatura, edhe tek shkrimi, Berti dhe zuri von te gazetaria si përfundim. Bert Gora që është dhe në Athinë tani edhe përshëndesim. Kështu që ka dalë, ka qenë shkollë, ka qenë vërtet një shkollë shumë e madhe që tashmë mungon fare një herë. Sepse Luma la breza që kishin fatin e madh punonin me këto ikonat gazetarisë. Duhet I marrësh gjërat, mos I marrësh personale kur është. Po I more gjën personale kur ti je në punë, domethënë ti vërtet ata ishin bashkë të ditën, po mbas si mbaronin, shkonin pidhin në një gotë dhe gjithë gjërat e tensionet e ditës ato I shkarkonin duke folur me njëri tjetrin edhe duke treguar histori ose duke treguar si mund ta bëjnë më mirë, duke treguar se si mund të lindin ide dhe nuk ishte lidhje nervat ose situatat tensionuara që ishin krijuar në redaksi me pjesën tjetër, ato ishin gjithmonë bashkë. Bashkë ishin në zyrë dhe bashkë vazhdonin të qëndronin. Tregon Berti më duket, një grinc të bukur se sa të ndare kishte ai, domethënë këtë pjesën e argëtimit nga pjesa e punës. Kishte ndetur goxha vonë një natë, edhe biles kënaru të ne në shtëpi se mami bënte një supë shumë mirë dhe pëton basi kishin hedhur në një gotë të mirë e supa dhe se kur Ishte nevojshme. Ishte çikse nevojshme. Dhe kishte thonë Berti, ndeta xhaxhi thoshte Berti, se për shkak të diferencave dhe kishte ndetur vonë në shtëpitë e xhaxhit, tani punë e madhe forse po shkonte të nesme në punë orën 7:00 kur ai kishte shkuar vonë kur e kishte parë këtë që jo vetëm që kishte ardhur para, po e priste I nevrikosur duke ecur aty tek përpara Ostenit, domethënë se duke parë orën që është vonuar. Domethënë e kishte shumë të ndarë këtë pjesën. Jo, këtë pjesën e punës ka dhe është shumë normale. Është shumë e vërtetë, domethënë për të marrë në konsiderat kjo pjesë. Patjetër që po. Por edhe ai pati një mbas viteve 90 aty ndodhi drama e Nikollës, sepse themeloi revistën Ballkan dhe takoi dhe pati korrespondenca me humoristët më të mëdhenj të Ballkanit. Sigurisht Aziz Nesini kishte vdekur, po që sido që tjetë me djalin e vetë kishin korrespondencë absolute dhe sigurisht po me absolutisht me të tërë humoristat dhe do ishte një revistë shumë e frytshme për të gjithë, domethënë, por fati tha që duhet të dilte në pension. Dhe është fatkeqësi shumë e madhe që biles Bert Goro e ka thënë që Nikolla nuk vdiq në 4 janar të vitit 2006, po ka vdekur në vitin 91, atëherë kur duhet të dalësh në pension. Dhe nuk është se ata e morën Ostenin, ata që e morën e bën më mirë. Ata e morën Ostenin për ta bërë më keq dhe për ta degraduar. Vërtet ndryshoi sistemi, por disa njerëz duheshin ruajtur për shkak të vlerave të transmetimit që ato kishin. Dhe dalja në pension u kthye, ai për aq jetë sa jetoi, shkroi dhe 5-6 libra të tjerë, nuk harxonte kohën kot. Por pse kur ai kur kishte dhënë atë premtim ai të bukur që këtë revistë ta kthejnë në një revistë është shumë e famshme, shpreha e tij ta kthejmë Ballkanin nga një fuqi baruti në një fuqi humore. Domethënë ajo bëri xhirën e botës, e ka thënë në Gabrovo të Bullgarisë, ka qenë vitin 1988. Dhe Gabrovo është një qytet në Bullgari që është spikatur për humorin e tij dhe papritur domethënë një kongresi humori që bëj atje në Gabrovo dhe çohet I madh dhe thonë që
e nisi fjalimin e tij, ta kthem, domethënë në momente shumë kyçe në vitin 88 në Ballkanin, ta kthem Ballkanin nga një fuçi baruti në një fuçi humori. Absolutisht. Ka lënë ca postulate të papara, sigurisht që më takon mua që të gjithë veprën e tij ta ribotoj, edhe ka shumë gjëra fantastike që nuk kanë dalë asnjëherë, përveç shumë romaneve që ka, tregimeve që ka, kur vendin kryesor e ze Ballkani, domethënë tregimet dhe kujtimet e tij nga Turqia, nga Bullgaria, kujtimet e tij që fillojnë nga Maqedonia, që kur ka qenë fëmijë, kur shkonte te gjyshja e tij, e deri më tani, domethënë e ka shumë të gjerë spektrin, po sigurisht kjo do një punë të madhe, po ja them dhe po ja rrëfej që një nga sekretet pse nuk e kam filluar, se akoma e ndije veten shumë të lidhur me të emocionalisht dhe dua që kur të bëj veprën e tij të jem e shkëputur, nuk mund të shkëputem se është babai, por që të jem pak më e ftohtë që të bëj gjërat më mirë. Mendoni se ka ardhur koha? Jo, akoma, sepse studioja e tij është sigurisht që është pastruar dhe rregulluar, por që gjërat janë se kundur i kalon ai, edhe një pjesë të studio ku ka gjërat, kostumet më të mira, unë nuk e kam... Se keni prekur? Se kam prekur, në të drejtë, dhe kjo më bën, por këtë vit kam marrë një angazhim që është pak i vështirë dhe çdo ditë mendoj, por besoj dhe shpresoj që do dalin shumë mirë, me dashamirësinë e kryetarit bashkisë të Pogradecit, po e them tani zyrtarisht, është marrë angazhim që çdo vit në datën 20 maj, që është dita e ditëlindjes së Nikollës, të bëhen ditët e humorit Nikolla. Sa bukur. Është e vështirë sepse do një angazhimi nuk na mungon, por do të kopësitet mirë në si strukturë, për të vetmin fakt, për të dhënë një impuls të ri humorit. Përfaqësoj vërtet vlerat e Nikollës jetë në atë nivel, pra. Eksakt, por ama edhe për të dhënë një vlerë të re humorit në Shqipëri, edhe në Ballkan, se jo. Patjetër. Domethënë, vërtet që ne qeshim me portokallin, ose ku di unë, me këtë lloj humori që ne kemi, që është përshfaqur, por ama duhet edhe një humor tjetër, të jetë një humor me kulturë, ai humori bio. Kështu që duam që edhe këto ditët e humorit Nikolla të sjellin në vëmendje vlerat e vërteta që duhet të ketë humori, pse jo të organizohet edhe një konkurs me vepra humoristike. Agim Sulaj, sa po ja thash i den, përkrau në mënyrë absolute, dhe ai vjen me një ekspozit në qytetin e Pogradecit në ditët e humorit Nikolla në 20 maj, me një koleksion të veprave të tij ose të karikaturave të botuara në revistën Osten në vite, të cilat ai ka mbledhur, i ka seleksionuar dhe do t'i përshfaqë atje gjatë këtyre ditëve. Shumë bukur. Shpresojmë që të gjej bashkëpunim edhe me emra të tjerë shumë të rëndësishëm, siç është emri Bujar Kapexhiut, për cilin vërtet kam një respekt dhe veneracion të jashtëzakonshëm për mënyrën se si punon dhe si kultivon karikaturën shqiptare. Që besoj do t'ju bashkangjitet. Pa diskutim, nuk e kam biseduar akoma, por duhet të takoj dhe t'ja tregoj, sepse është vërtet një vlerë, sepse të krijosh se kundur krijon Bujari në mënyrë sistematike dhe realizon një vepër të vërtet, është vërtet për t'u vlerësuar, dhe ai me atë me qetësinë e tij, me modestinë e tij, pa bërtitur, bën në mënyrë të dijitoze një punë që vërtet ka një vlerë të jashtëzakonshme. Kështu që do mundohemi që të kemi edhe një, ndoshta mund të lidhe me, ato kanë pas një miqësi të jashtëzakonshme me shkrimtarin e humorit Aziz Nesin, një shkrimtar i jashtëzakonshëm, i cili kur erdhi në Shqipëri erdhi me një rrëmuj shumë të madhe, dhe sepse disa donin që të vinin, disa nuk donin që të vinin, ai kishte pasur një shok dhe ajo është një odise më vete, që ai ishte i burgosur dhe nuk dini si t'ia thonë në Azizit, drejtoroi me Nikon, nuk e di se sa net kanë ndetur, se çti ata si do ja justifikonin pra. Po, i thanë që është me tifë, që mos e takon. Nuk e takon dot, është i smur, e tmerrshme. Më thënë, ajo prapë është një histori tjetër shumë e bukur që ata të dy, me sensin e humorit e bën, do me thënë, por që e vërteta ishte shumë e hidhur. Do me thënë, dhe në shtëpi është koleksioni i plot veprave të Aziz Nesinit, tani sigurisht që ti shkon në çdo aeroport të botës dhe mund të gjesh një libër të Azizit, ose kudo mund në Amazon.com mund ta porosisësh, por është tjetër një vlerë shumë e madhe kur
autori vetë ta ka dhënë me dedikim dhe aty është firma e Aziz Nesinit, si thua, ato Albana që shkruan nëpër libra, ndonjëherë kanë shumë vlerë dhe po ti mbledhësh. Ato janë vlera. Ato po ti mbledhësh mund të bësh edhe një film dokumentar për personazhin për të cilin bëhet, sepse janë shumë të vërteta dhe sinqerta se si e përshkruan ai personazhin. Qartë. Normalisht Azizi gjithmonë i thoshte Nikos Sultan Nikolla, por duhet të pasur në një tregut shumë fuqishëm që ai e quan të tillë, domethënë. Kështu që ka pasur marrëdhënie shumë mira me Viktor Eftimiun, me komedian më të madhe dhe më të mëdhenj të Rumanisë. Që ne kemi pasur fatin, në fakt shohim disa vepra të Viktor Eftimiut. Kam ndonë në shtëpi. Besoj që brezi sotëm po i mungojnë, në fakt ndoshta edhe nuk po i njohin fare emrat të tillë të këtyre niveleve, është për të ardhur keq. Megjithatë brezi jon ka pasur fatin që ti njoh. Unë e kam të fotografuar ato kur e shkruan Prietur, miku tim, pa e shkruan romanisht, edhe ai ka intervistuar. Domethënë këto gjëra të panjohura që unë i kam në shtëpi, ose për shembull në shtëpi kam dosjen personale të Zet Bunçit. Zet Bunçi ka qenë një personazh i jashtëzakonshëm i karikaturës shqiptare të asaj kohe, me ca tipare shumë të veçanta që dallon automatikisht nga gjithë të tjerë që vijnë pas. Por nga familja Bunçi, një familje aristokrate, sigurisht ai ishte gjithmonë i anashkaluar, por nuk e di se ku e gjente fuqinë ai madh, domethënë që i anashkalonte këta, për shembull aty në redaksi ka shkruar pafundësisht Glasgush për Radeci, ishte një emër pavarësisht se tani të gjithë dalin edhe flasin që unë e kam njohur, unë e kam mbrojtur, unë kam shkuar. Në atë kohë ishte anatomuar totalisht ai emër. Por që ai ishte gjithmonë që do të kishte një poezi të Glasgushit. Domethënë të gjitha personazhet ose për shembull Buçpapaj e ka si të shojë Nikollën sepse ishte e pari që pa e vrarë shumë mund do të them unë tani se nuk e di, botoi Kiplingun. Domethënë bënte këto gjërat që ishin si bomba ose për shembull Shokun Zyla. Sadia Ndjespasi ja dha për ta lexuar. Ka bërë drejtëroi, tha një gjë, lexoti Niko, tani lexoj si shpista. Sadia edhe pa një pa dy ai botoi dhe u bë automatikisht një nga librat më të kërkuar që nuk po biles dhe me çop sërish ka marrë telefonin, ka thënë po çfarë bëni ju to se po vlisni njerëzit, sepse kishte kaq shumë njerëz që vriteshin për të blerë Zylën. Atëherë se nuk ka pasur ai shërbim pra për blerë Zylën. Po. Kështu që Flor, më duhet kërkoj ndjes për pak momente sërish publicitet, po na ikën koha pa kuptuar fare. Publicitet. Kemi arritur në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, po na shkojnë minutat Flor pa e kuptuar. Po, pra, po. Bie Nikollës nuk ka si tjetë ndryshe dhe një gazetare për kaq shumë vitesh, do të ndalemi pak këto momentet fundit tek angazhimet tuaja. Ashtu si babai juaj dhe ju nuk i ndani dot profesionit tuaj. E dashuroni shumë, e keni dashuruar gjithë jetën dhe nuk ndaheni dot prej tij. Përveç se punës që keni bërë, kontributit që keni dhënë të jashtëzakonshëm në ATSH, ju keni punuar për shumë vite në gazetari, merreni sërish me projekte, vazhdoni të punoni sërish, por megjithatë ju mundoheni të promovoni vlerat. Po, është e bukur, domethënë normalisht ka qenë një jetë në atë, sa nuk ka shkollaj që kam hyrë në vitin 93 dhe kam dalë në vitin para 2 vjetësh. Një jetë, edhe përveç se kam punuar 2 vjetë në revistën Kult, si kur redaktor atje, dhe aty bëra çmimet kulte, edhe ja lash yllit edhe sigurisht ika, edhe ylli vazhdon shumë bukur që e vazhdon. Pastaj bëra një bebe dhe unë timen që quhet Albanian Excellence, dhe ishte një moment shumë i veçantë, i bukur ai i 2012-s, kur të gjithë ishim kështu të eksaltuar që po mbushin 100 vjet shtet. Edhe lindi Albanian Excellence, e cila deri më sot vërtet ndihem mirë me gjithë angazhimin, sepse kemi nevojë të shohim edhe këtë pjesën e mirë për ditë rropatemi nga mendja kur shikojmë u vra, u prej, gjujti, bëri, u donua gjykata, politikanët. Kemi nevojë për vlerat, domethënë edhe vërtet rrin mirë tek ne, nuk është se s'kemi vlera, kemi një pjesë shumë të mirë të njerëzve të cilët punojnë, edhe sidomos edhe ato që janë jashtë Shqipërisë, por edhe ne që jemi brenda Shqipërisë. Dhe ju keni zgjedhur të promovoni vlerat femërore. Jo, ajo më ka, domethënë Albanian Excellence lindi për të dy gjini, dhe libri i parë u bë 100 histori suksesi, 100 vjeton e pavarësisë. Pastaj u bë Berati histori suksesi, Fieri histori suksesi, Flora histori suksesi.
Vazhdova prap në fund të vitit me organizimin e mbrëmjeve Galaku, zgjidhja e historisë suksesi, doja që ato të ishin si module ose si referenca të njerëzve për të kuptuar se si arrit suksesi. Sepse suksesin e arriti babai, por unë nuk u mbajta te suksesi babait tim. Sigurisht. Unë kam punuar fort edhe biles shumë fort, jo për të arritur suksesin, por për të qenë dinjitoze në vendin ku duhet të isha. Unë shoh sot që njerëzit jetojnë me pasuritë e prindërve, në hijen e dikujt, ose të dashurit, të burrit, ose ku di unë, dhe nuk e kuptojnë se sa shumë punë duhet. Ky është edhe qëllimi im, që të bëja disa libra të cilët njerëzit të lexonin se si arrit suksesi. Një njeri suksesshëm çka ka bërë ai që ka arritur. Nuk ka ardhur kot. Në këtë kuadër, duke shkuar tek motra ime në Amerikë, gati 2 herë në vit, shikoja se kishe shumë njerëz të tillë, të cilët ishin të barabartë. Amerika ta jep mundësinë për të qenë i barabartë atje, sepse ajo është shtet e migrantësh. Megjithatë shikoja që ne shqiptarët, gocat shqiptare, vërtet bënin një jetë fantastike atje në saj të punës së madhe që kishin bërë. Sekundër motra ime që është mjeke, gastroenterologe atje, partnere në një grup mjekësor, kishte edhe plot të tjera që kishin më shumë vite se zana në Amerikë, por përveç saj edhe kishin krijuar një traditë shumë të mirë familjare, jetonin në mënyrë amerikane, do të thoja unë. Dhe aty më lindi ideja që të bëja një libër për këto zonja shqiptare në New York. Dhe para që ka qenë titullin, ka marrë Zana dhe kam thënë Zana, do të them se ky koncepti zonjë të ne është pak, se të thuash, pak i vështirë për të perceptuar, se nuk kemi mësuar me këtë zonjë, dhe kur thua zonjë, biles një mikesha ime kur i ka thënë zonjë, dikush i ka thënë nuk ta mbaroj këtë punë se më të zonjë. E mori për ofendim. Kështu që unë i dhash Zana, do të them diçka e tash, po unë do bëj një libër që do titullohet Zonjat shqiptare në New York. Po mos qesh. Jo, da nuk qesh. Dhe kjo është ideja që unë lidha me zonja, sepse u bë libri dhe ai u promovua shumë bukur, është një nga aktivitetet, jo se është organizuar nga Albanian Excellence, por është një aktivitetet më të bukura që thonë edhe mbahet mend sot New York. Edhe sigurisht me ndihmën e motrësime të kunatit tim Andis Gjoni, djalit të kompozitorit ton të njohur Simon Gjoni, që është ai artist, është skenograf, piktor shumë i njohur, dhe së bashku ne bëjmë një dyshe shumë të fortë. Blesu në njerë them, do kryojmë në një institut në Gjoni Nikolla, se të dy anët... Nuk ka më bukur. Dhe doli vërtet shumë i bukur. Mori pjesë presidentin Bujar Nishani, në atë kohë që bëshe sezoni i vjeshtës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ishin gjithë kryetarët e shteteve, i bëra ftesë zotit Nishani me shumë dashamirësi, foli shumë bukur dhe foli shumë gjatë, dhe unë shkruaj edhe një memorandum të qenët grua në shekullin e 21. Kështu që në këtë moment neve jemi në vijimin e në shkrimit të këtij memorandumi. Kemi bërë zonjat që bëjnë Shqipërinë, zonjat që bëjnë Shqiptarinë, dhe këtë vit kemi zonjat shqiptare që bëjnë botën. Është një sfidë e vështirë, do thoja unë, sepse do të marrim ajkën e të gjitha këtyre zonjave, të cilat të gjitha kontinentet kanë arritur të jenë mbi shteta ose vendasit atje, dhe vërtet do të jetë shumë bukur. Dua dhe shpresoj shumë që të gjej mbështetjen o të president të Republikës, ose të qeverisë shqiptarë, të kryeministit shqiptar, për të qenë një eveniment dinjitoz në kuptimin e vërtet të mbështetjes për tyre në mënyrë institucionale, të qenurit të tyre prezent për këto zonja. Dhe me këtë, se thua e mbyll të qarkun e zonjave, me organizimin në vitin 2021 të Kongresit të Gruas Mbar Shqiptare. Shpresoj dhe uroj që do të kesh mbështetjen. Po, që të gjitha këto zonjat që kanë qenë te këto 4 libra, si të thuash, jo, 4 apo 3, 5 libra. 5 libra. Do të jenë delegatët e këtij kongresi, ku shpresoj shumë që duke qenë kaq të zëshme në profesionin e tyre, në kudo ato janë, të arrin të nxjerrim nga ky kongres një rezolut, pse jo, në ca pika kyçe që ne femrat, gratë, zonjat, motrat, i kemi shumë të domosdoshme, se vërtet ky shekulli 21 që po jetojmë ne, është shekulli pragmatizmit, të kalojmë, të hecim, të vrapojmë, por duhet ta ruajmë femrën, sepse është qeliza kryesore e jetës, të mos jemi kaq të ekspozuar, kaq të palodhura, ndërkohë që ndihemi të lodhura.
këto masa dhe shumë gjëra të tjera. Ndërkohë që vetë papa dolin mbrojtjet femrës, sa që femra nuk është vetëm për të larenat në shtëpi. Eksakt. Por këto gjëra domethënë që janë të prekshme, por që normalisht janë shkalohen edhe për shkak ndonjëherë të rutinës, do të jenë në qendër të kësaj rezolute, dhe pse jo, këto femra shqiptare që janë vërtet shumë të realizuar dhe të barabarta kudo ato jetojnë, të bëjnë një faktor dhe një zë ushqyes i gjërave të reja, i dukurive të reja që ne duhet kemi në këtë shekull që jetojnë. Edhe unë të falenderoj shumë që ke marrë përsipër pikërisht promovosh vlerat shqiptare. Dhe bukur ka qenë ekspozita vjetë, ku keni qenë dhe ju Albana, një ekspozitë e cila ka shëtitur gjithë trojët shqiptare. Edhe unë të falenderoj shumë që më ke bërë pjesë të ekspozite. Jo, ishe kënaqësi, edhe gjithë trojët shqiptare, kemi qenë në Preshevë, edhe doja të thoj që këtë vit ne kemi vitin e Preshevës, kemi nënshkruar atje një memorandum bashkëpunimi për të realizuar disa gjëra me komunën e Preshevës. E para që të realizojmë është një antologji e fëmijëve të talentuar të Preshevës në poezi dhe në prozë. Edhe unë nuk e besoja normalisht, para 2 ditësh mora Bujar Hudrin telefon. E thash, Bujar, unë kam marrë një angazhim, por ti e di që ne nuk kemi lekë, se tani një qendër modeste jemi, pavarësisht se mundohemi të bëjmë gjëra shumë të mëdha. Edhe sikur të na ndihmoje për ta botuar këtë antologji, do të shumë e bukur, do të një kujtim fantastik për ata fëmijë, ata do rriten. Ama atë libër do e kenë në dorë gjithë të jetën. Edhe përgjigja ishte befasuese, unë nuk e besoja, edhe pa diskutim ta që do ta bëjmë. Sa bukur. Edhe dhe Bujar nuk të ditë ato të përqafoj fort. Shiko sa mirë është kur i bashkangjiten vlerave vlerat të tjera. Pa diskutim, ishte shumë bukur, edhe tani atë poezit ishte aq të bukur, Albana, unë jam kënaqet shumë, aq të pastra, po aq të mirë menduar, të pastërti, por me figuracione absolute shumë të bukura, kështu që mendoj që do t'japim dhe një gëzim fëmijëve të Preshevës, por dhe një kujtim shumë të bukur për ta promovuar. Kështu që ka shumë aktivitete që unë sigurisht i punoj e i përpunoj në mendjen time, por që me vështirësi edhe me shumë dashuri ato mundohen të realizohen dhe të dalin mirë. Dhe unë të falenderoj shumë për gjitha këto përpjekje që bën. Dhe të falenderoj që pranove ftesën të vijë në studio. Unë do doja të flisnim për orë në fakt për babain tuaj, sidomos për të madhin Nikolla, për punën që ju keni bërë dhe vazhdoni të bëni në promovimin e vlerave shqiptare. Ishte kënaqësi, Flor, që të kisha në studio. Faleminderit shumë edhe për mënyrën e organizimit, edhe për mënyrën se si gjithë stafi juaj ka organizuar këtë aktivitet, sepse ndihesh mirë dhe mënyra e komunikimit sot është shumë e rëndësishme. Ka shumë gazetar ose moderator që janë prepotent në mënyrën se si sillen me të ftuarin, kurse tek ju e ndje vete si një shtëpi të madhe, unë gjithmonë me skanin kështu e ka konsideruar, edhe falenderoj shumë sepse normalisht është dhe një përçues shumë i mirë i të gjithë historikut të Albinën Excellence. Se ka ndjekur nga fillimi, ai sa mira e vogël, si dukat i vogël është ajo, edhe kështu që kam dhe një arkiv shumë të pasur, kështu që ju falenderoj të gjithëve, edhe dashin për çdo gjë, për kujdesin edhe për çdo gjë që munduam dhe punuam së bashku për realizimin e këtij emisioni, duke uruar vetëm suksese dhe mbarësi. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund të emisionit, na ikën minutat pa kuptuar. Unë ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne, do të ritakohemi sërish fundjavën tjetër. Deri atëherë kaloni bukur.